Ndonë se për opozitën reforma zgjedhore është kusht për të garantuar integrimin evropian, shembja e teatrit duket se ka kaluar në plan të dytë miratimin e saj. Ne kemi qenë të gatshëm dhe jemi të gatshëm në çdo moment për të hecur përpara me miratimin e menjëhershëm të reformës zgjedhore, gjë që është një nga kushtet e para të kushteve të Bundestagut Gjerman, po jo vetëm të Bundestagut Gjerman, po dhe të këshillit ministrave të jashtëm. Fokusi i Lëvizjes Socialiste për Integrim tashmë është çështja e teatrit. Duhet të theksoj qartë që Lëvizja Socialiste për Integrim është për të çuar përpara një reformë zgjedhore, gjithë përfshirëse dhe që dekriminalizon votën. Kemi dhënë të gjithë kontributin tonë, kurse si nuk kemi qenë asnjëherë pengesë një reforme zgjedhore. Kemi qenë gjithmonë pro reforme zgjedhore. Opozita ka bërë propozimet e saj në të tryes. Propozimet që janë në tryes, ti kaloj propozimet të opozitës të vazhdojmë përpara. Por parsorë në këtë momente është dhe mbetet genocidi që Edi Rama ka ushtruar tek godina e teatrit kombëtar. Kjo është parsorë jo vetëm për Lëvizjen Socialiste për Integrim, po është parsorë për çdo qytetar. Për sekretarin e përgjithshëm të Lëvizjes Socialiste për Integrim, ajo që i bashkon kauzën e opozitës dhe aleancën për teatrin në shesh, është mbrojtja e demokracisë. Para marrëveshja me aleancën mbrojtja e teatrit nuk është për të ndihmuar opozitën, që opozita vinë në pushtet. Nuk është çështje pushteti, është çështje qytetare në respekt të vlerave tona kombëtare, në respekt të ligjit. Opozita është në mbështetje të aleancës për mbrojtjen e teatrit, sepse kauza atyre është një kauzë kombëtare. Teatri kombëtar nuk është pronë e një partie politike. Teatri kombëtar nuk është pronë e një individi. Aksioni jon politik nuk bëhet thjesht për të ardhur një grup në pushtet dhe për ndryruar një grup pushtet. Aksioni jon politik ka të bëjë me mbrojtjen e vlerave kombëtare, ka të bëjë me mbrojtjen e teatrit kombëtar. Do të jetë prezente në çdo protestë të thirrur nga aleanca për mbrojtjen e teatrit edhe Partia Demokratike. Kryetari i forumit rinor të kësaj force politike nuk pranon se opozita dështoi në mbrojtjen e teatrit. Duhet të kuptoni pikë së pari që Partia Demokratike nuk është një repart ushtarak që duhet jetë në mbrojtje dhe është në mbrojtje të objekteve, por mos harroni që edhe pse nuk është një repart ushtarak, ka patur përfaqësuesit e saj, zyrtarët e saj prezent edhe në orën 4:30 të mëngjesit përpara teatrit. Duke nisur prandaj u përmenda që në fillim, zoti Edi Paloka është nën kryetari i Partisë Demokratike. Unë personalisht që jam të rritur zvarr, jam kryetari i forumit Partisë Demokratike, kanë qenë ish deputet, ka qenë ish ministri i brendshëm zoti Flamur Noka, ka qenë Gens Razimiri prezent, ka qenë zoti Xhemal Gjungshi, ka qenë Klevis Balliu në Mosgaboj, kanë qenë antar, simpatizant tjerë të Partisë Demokratike me dhjetra që kanë qenë prezent. Ne kemi qenë aty dhe nuk kemi çeduar në asnjë moment nga detyra jon morale dhe qytetare për të mbrojtur këtë kaos. Mbështetja ndaj artistëve për Kolliçin ka rëndësi në aspektin moral dhe se nuk është çështje numrash. Në shesh nuk kanë qenë vetëm dashamirës simpatizant ose antarë të Partisë Demokratike, por kanë qenë pjesa më e mirë e qytetarëve të Tiranës që kanë dalë në protestë. Kanë qenë nëna me fëmijë, kanë qenë artist, kanë qenë pedagog, kanë qenë qytetarë të painteresuar politikisht, që kanë dalë për të shprehur edhe ata revoltën e tyre qytetare ndaj këtij akti të shëmtuar kundër shëmbjes së teatrit. Kështu që jam i bindur që edhe sot Tirana do të jetë kryefjala për sa i përket pjesëmarrjes.